Përgjithsi, me qenë se ne shumicën e rasteve kemi të bëjmë me në smundjet malinje, klinikën tonë do të dominojnë do të tumoret e gjirit, tumoret e zorës trash, do të mitrës të organet gjenitale të femrat, mushkrive, pra, sidomos kjo e mushkrive, dhe sidomos të ata pacientë cilët nuk e kanë stadin e smundjes shumë të avansum, ata e kanë kalu këtë më letë, por kemë pas pra, raste... Pra, doktor, po thoni që ka pasur edhe raste me kancer të mushkrive që kanë kaluar COVID-19? Po, po. Jo vetëm ato, ka pas raste që kanë qenë stadin e 4 të smundjes, ose kanë qenë edhe një mjekim paliativ, ne i themi raste dhe dhëtë kur nuk kanë trajtim onkologjik, pra për me shëru smundje, po trajtim paliativ kur qëllimi është që të zbutën simptomet e smundjes, qëfare do qofshin ato, edhe ato raste cilët personat tilë cilët kanë pas trajtim paliativ dhe cilët janë infektu me COVID-19, ne kemi praktikë tonë, e kanë te kalu këtë smundje si një grip pak më problematik, po e kanë te kalu. Dështë të dhe më heret se edhe pacientë cilët janë stadin e 4 të smundjes, pra i themi stadin e 4 të së kur smundja ka avansu dhe është në organet, nga organi nga cili rjetë, nga e cila rjetë smundja nuk është aty, po është më avansu me ka dalë në organet tjera, edhe në ato raste, pra pacientët e kanë te kalu, për shembull, një pacient me tumor zorës trashë, ose tumor të prostatës, ose tumor të lukthit, e cili ka metastazu në mushkri, dhe që ka bë probleme në mushkri në kuptim të ndryshimeve inflamatore në mushkri, ose edhe krimit e një lëngu të lirë në mushkri, edhe ata pacient të cilët kanë pas COVID-19, e kanë pas të konfirmuar, pra me tampon, dhe i kanë pas gjitha parametra tjerë të konfirmuara për COVID-19, e kanë taj kalu më rënda 2-3 jave këtë infekcion viral dhe kanë vazhdu mjekimin onkologjik, që është befasuse, duke marë rekomandime, duke i pa guidelinesat e ndryshme, duke i pa raportimet, hulumtimet nga vendet e ndryshme të botës, duke fillu nga Kina e deri në Amerikë, kur pacientet me kancer kanë qenë kategorinë e 4-të, 4-5 të më të rizikuarve nga ky infekcion, të ne kjo ka kalu pak më le dhe shpesojmë që kjo të vazhdoj edhe muajve të arshëm.